Kërkesa e përgjithshme për energji elektrike në vitin 2021 ka qenë 6.885, që paraqet pra një rritje prej 11% në krahasim me vitin para prej. Nëse krahasojmë edhe këto shifra, ne shohim që gjithashtu ka pasur pra dhe një vakum në kuadër të kërkesës dhe totalit të gjenerimit të energjisë, që kjo ka bërë që të ketë edhe një rritje në import për furnizim stabil dhe të qëndrushëm qytetarve. Dhe në këtë raport tregon zyra auditorit se sa parregullsi ka ky raport. Për te asaj që majoranca po i flet vetë që sukseset në këtë raportin e ZRE-s, ndërsa ne si opozit kemi dhënë vërejtjet e tona qysh në fillim për këtë zyre. Absolutisht nuk po e shohim zyrën e regulatorit që është avokate e konsumatorve apo qytetarëve tonë. Gjithmonë qytetarët tonë janë me stresin dhe me brengën se on këtë muj, on atë muj do të kemi rritje të energjisë elektrike. Ky kuvend duhet sa më shpejt që është e mundshëm të funksionalizoj dhe të përmbush bordin duke qenë se politikat e energjisë janë politikat realisht jetike për qytetarë dhe për ekonominë e Kosovës. Pritet që ZRE nesër të caktoj vlerat maksimale të çmimit të energjisë elektrike. Pritet që në mledhen tjetër që mund ndodh po ashtu këtë javë, të bëhet shqyrtimi tarifave dhe si mas propozimit të ZRE-s, rritja e çmimit të energjisë do të jetë 14%. Aleanca për Armiqësinë e Kosovës e kundërshton me çdo kush rritjen e këtij çmimi dhe do të marrim të gjitha masat e mundshme që të parandalojmë këtë.